punimet në rrugën krahas sinagogës së Sarandës kanë gjallur shqetësime në komunitetin e trashëgimisë kulturore. Auron Tare, ish drejtori parku të Butrintit, kujton se ndërsa politika shqiptare mburret për shpëtimin e hebrejve apo ndihmën ndaj tyre në jug të vendit, sinagoga, tempulli i dytë më i hershëm hebraik në Ballkan, vjet përballë buldozerve e çekiçve. Zona arkeologike si kjo kanë më së paku një zonë sfungjerë, sepse tempulli nuk mbaron, aty ku mbarojnë muret e dukshme të tij. Megjithkëtë, Saranda ribën punime që bëri në vitin 2018, thot Tare. Përkundër këtij alarmi, dy arkeologë të qytetit e shohin situatën jo shqetësuese. Punimet që ndodhen në këtë zonë janë jashtë monumenteve të kulturës. Sigurisht që është bërë një studim arkeologjik dhe projekti është miratuar në Këshillin Kombëtar të Mbrojtjes Monumenteve të Kulturës. Punimet në rrugën Vangel Pandi, që është rruga në pjesën veriore të bazilikës, janë punime të përsëritura dhe janë punime sipërfaqësore. Punimet më të thella shkojnë deri në 30 cm dhe janë punime të cilat futen tubacionet e linjave elektrike dhe ato të telekomunikacionit. Pra nuk ka as edhe një dëmtim ose asnjë rrezik për cënimin e integritetit të këtyre monumenteve. Segmenti që jemi neve këtu është poshtë saj. Në thellësi të madhe, dhe jo këtu, është krahu tjetër i bazilikës të madhe, sipas studiuesit Costa Laco, që kanë arritur punimet dhe në periudhën kur ishte kryeministër Fatos Nano, ishte bërë një projekt për të kaluar një mbikalim ose një urë që të vazhdojë edhe kjo pjesë tjetër. Legjenda e judenjve të Selanikut është se janë pasardhës të lundërtarve judenj që lundruan me anijen që u mbyt afër Sarandës, rënojat e së cilës u gjetën pak kohë më parë, duke krijuar lidhje mes dëshmive të qytetit dhe atyre të detit.